Qysh me dallu që është problem si njeriu ka problem psikik dhe apo njeriu ka problem me sehir apo me xhin. آخر سؤال ما هو معيار كيف يمكن أن نفرق هذا يحتاج ليلة كاملة. Thotë ka nevojë një natë plot me fol për këtë temë. لأن الأمر مرتبط بالأمراض العضوية والأمراض النفسية. Sepse çështja ka të bëjë domethënë edhe me sëmundjet organike edhe me sëmundjet shpirtërore. الرسول صلى الله عليه وسلم بين لنا أن العين قد تقتل الرجل. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi se mësyshi ka mundësi me mbyt njeriun. Po. Kjo është ndikim organik. وقد يصاب الإنسان بجنون بسبب العين. Mësyshi ka mundësi me shkaktu çmenduri te njeriu. والسحر أيضا ليس فقط لتفريق الزوج من زوجته، مجالاته واسعة. Edhe sihri njëjtë, nuk është roli i sihrit vetëm ndarjen e burrit nga gruaja. Po Hunaka ndikon shumë dimensione. Thot ka prej llojeve të sihrit që e çmend njeriun, e çmendja domethënë është prej sëmundjeve psiqike. Thot ka mundësi të depërton xhini në trupin e njeriut edhe njeriu të ketë lëvizje bipolare, domethënë, edhe të thënë për shembull konstatojmë mjek se është personalitet me bipolaritet, domethënë, personalitet bipolar, po. Shizofren. Po. Thot vjen një njeri te mjeku thotë kam domethënë halucinacione, domethënë dëgjoj zona, shoh hije. Mjeku domethënë ka me konstatu se ka halucinacione, domethënë vizuale ose audio halucinacione. Na i themi se ka mundësi me kon prej sehrit, sepse ka sehr i cili shkakton halucinacione. Kjo ka ndodhur dhe Musa alayhis salam kur është ballafaquar me magjistarët e faraonit, do litarët e thjesht u shndruan në gjarpri, domethënë halucinacion. Ne po na themi për shembull, mjeku thotë se kjo është halucinacion, ne themi që është sehr. Domethënë shkon te mjeku e thotë këto janë halucinacione, vjen te unë i tham kjo është sehr. يذهب عند الطبيب يقول أنت عندك انف- Thot shkon ky rasti tjetër, domethënë thot mjeku psikiatri thot ki skizofreni ose bipolaritet. Vjen te unë i tham jo ti ki xhin, se xhini kanë herë flet në emër trupit tënd, kanë herë të liron flet trupi jot. من الصادق هنا؟ Kush është ai që është i sinqert në këtë rast? إذا كان الراقي فاهم في هذا الباب يكون هو الصادق. Nëse nuk e gjen këtë rast është me përvojë, është i sinqert, është i ditur, ai është e vërtetë është me të. Sepse rukjexhiu zakonisht nëpërmes pyetjeve e bën diagnostifikimin e gjendjes së tij. Masën nëpërmes rukjes e bën konstatimin e rastit të tij, edhe nëse domethënë me rukje domethënë largohet xhini nga trupi i tij, faktikisht stabilizohet gjendja e tij psiqike e këtij njeriu. Atëherë themi këtij mjekut ku është ajo skizofrenia procenti forçe, tashmë s'ka dy karaktere, dy bipolaritete. مثله مثل الصرع. E njëjta është domethënë me epilepsinë. نعم. العلماء قديما يقولوا الصرع نوعين، إما من الأرواح الخبيثة ولا من شيء طبيعي. Shkencëtarët në kalimën kanë thënë domethënë edhe epilepsia është dy lloje, ose është domethënë prej shpirtave të këqij, ose është organike. Mjeku për shembull thotë s'ka dy lloje, është një lloj domethënë, edhe veç për çat lloj kam ilaçin e jap qetësues edhe në çat formë do të trajtoj problemin. E kur i thoj hoxhës ti çka thuj, i them hoxha unë filloj me pyet, i knej Kur'an, nëse nuk ka reagime, atë them po, fjala e mjekut është e saktë. Nëse ka reagime, them që nuk është epilepsi organike, po është epilepsi nga sulmet e gjinëve. Thotë nëse vjen një njeri me epilepsi, thotë çdo ditë të enjte, në ora 5 kam sulme. I themi na, kjo është njëra prej simptomeve që tregon se ky njeri ka sulme nga gjini, se s'mundet me ardhë epilepsia çdo ditë në njëjtën ditë, në njëjtën kohë. Kur fillojmë na me i kënu Kur'an pas këtij rastit, ai alivanoset edhe fillon me fol, për shembull, në gjuhë tjetër, jo gjuhën e vet. Fillon me fol gjuhë zoni i plakut, jo zoni i tij. Edhe kur fillojmë na me bisedu nga presioni i këndimit të Kuranit të këtij rasti, të këtij xhini, thot po para një vjetit, që këtë ditë të enjte në ora 5, ki ka hudhë zjarm ose ka hudhë ujë nxehtë edhe ma ka përvlu djalin, xhini thot edhe. Edhe tash andaj na çdo ditë të enjte në ora 5 e sulmojmë këtë njeriun si hakmarrje për damin që ka bë fëmijës të. E kur na i këndojmë Kur'an edhe detyrojmë atë me dalë pi njeriut, e shnoshet djali, i themi djalë ço te mjeku tash, shife çka ka më konstatu mjeku. E tash mjeku ka më konstatu se tash mos ki epilepsi. I themi na, normal që s'ka epilepsi, sepse epilepsia e tij s'ka qenë organike, ka qenë për shkak sulmit gjinëve. Thot na i themi mjekëve, është e vërtetë se na nuk mundemi me ditë atë që dini ju që keni mësuar brenda 10 viteve si në mjekësi. Mirë po thot na i themi aty më, thot hajde te na se na mund na më ju dhon diçka, domethënë që e kemi na se keni ju, edhe më ju ndihmu në profesionin e juve. Edhe nëse më dhon pacientit domethënë me 10 kokra ilaçe, më dhon sa më pak ilaçe që kanë veç dobi mos të ketë farë dami për atyre ilaçeve që do jep një në të ardhmen. هل يمكن أن أضيف قصة هكذا لطبيب ذكرها؟ A mund ta shtoj një tregim me një mjek që ka Po ne shumë kena dëshirë tregime, një dy tre. Po, mumkin, يكون قصص يعني قصص يهمنا. طيب. كنا في دورة للأطباء في تونس. Ishim në një trajnim në Tunizi, ku ishin 20 mjekë, domethënë dhe mjeke, pesë prej tyre ishin domethënë neuropsikiatër. Kur i tregojshim na tregimet, rrëfimet, ndodhive që kanë ndodhur domethënë në përvojën tonë, ata fillojshin me qesh edhe me tregu habi, thoshin edhe neve na kanë ndodhur tregime të tyra, ma mirëpo s'i kena kuptuar në këtë formë, s'i kena dhënë kësi lloj trajtimi. فقال أحدهم قصة هو كبير في السن يعني حتى تقاعد هذا الرجل. Një mjek prej tyre që ishte ma plaku, bile ka dalë pension, e tregoi një rrëfim. Thanë يعني është një يوم grua, يوم الجمعة ما تستطيع أن تنام أبدا. Është një grua që ditën e xhumasë s'mund me flet hiç. Thotë shkova edhe mora me vete një injeksion, Valium, që e shtin në gjumë domethënë. Ja dhashë unë injeksionin edhe shkova, se kam me zonë gjumi, se injeksion i fort. Po da. Thonë nesër më thirr familja, vetë s'ka flet, si be s'ka flet. Subhanallah. Thotë shkova ja dhashë injeksion dyfishin asaj të parës. Elefantit m'ja dhonë e shtin në gjumë. اتصلوا قالوا ما نامت. Thirrën ata thonë s'ka flet. Thotë herën e tretë shkova me vete kisha një musaf të vogël me vete në xhep. طبعا ليس دليل أن الناس يضعوا مصحف في الجيب من أجل شيء معين. Dhe nuk është argument se të lejohet me vnu musafin në xhep për ndonjë dobi, e Para se mi ra zilës, doli burri asaj grues te dera, po thot gruaja jeme, thuj doktorit në ta nxjerrë musafin që e ka në xhep. Thot ka e mur vesh që ka musafin. هذا شيء غريب قال. Thot është u çudita unë. قلت له ما تفسيره قال Tha përpara se kuptojsha këtë çka ndodhi, ama tash me këto mësime që na dhat ju neve, tani kam filluar me kuptu. قال اسمع يا شيخ ماذا أقول لك الآن. Tash frik ngo hoxh çka kam me thon tash. Thot shife çka thot mjeku tash, thot edhe kur hinon te pacienti, fillova me e pyet, çka ka ndodh, si ka ndodh kjo. Thot une punoj. Edhe xhumon ku marr pune, e lodh, se Tunizi domethënë edhe xhumon punohet faktikisht nuk ka Po. respekt për xhumon se shtet u kon e, diktatorial komunist. Po të kur shtina me flet me pushu e lodh pi pune, koshit do thot ziheshin mes veti, grindeshin me veti me zot nalt. Edhe unë e fillova domethënë nga nervoza mi isha ata, po e shajta edhe Zotin. Ah, E njërë me shaton është kufër, deri pe feje njeriu. Thot edhe kur rash me flet mas këtij rastit, thot në në ëndër e pash njeri shumë zi, katra me tesha të bardha, me shamin në kokë, me domethënë shall në kokë, thot ma futi një shuplak të fort, thot edhe më pe asaj dite, asnjë ditë xhumas ku mujt me flet. Veç ditën e xhumasë. Po kjo ka thonë dënim është për shajtmin tonë. E i thash unë tash doktorit, e çka thu tash për shembull për këtë rast? Thotë sigurisht është kanë gjin musliman, ka ardhur ka hakmar për atë që e ka shoh Zotin, domethënë. E i themi edhe na, domethënë na nuk mundem me vërtetu 100% këtë rast, po su, e, supozojmë se çashtu ka ndodhur, domethënë ka qenë gjin musliman që ka hakmar asaj për këtë gabim të madh që e ka bërë jetën e vet. Thotë më lënë hoq tregimet tona, domethënë. Po të pyes ty si mjek tash. Si ka mundësi ajo injekci? Çaq e fortë e para e dyta. Mos me mos e pas efekt, domethënë kur ju këtë e dini se domethënë ajo efektin e ka të jashtëzakonshëm, jo njeri, po edhe në kafshë më të fortë se njeriu. Si e komenton jo që s'ka efekt? Thot nuk kemi koment, thot e mshelim si rast, e mbyllim dosjen pas sqarim. Jetë që ashtu domethënë rast i paqartë. Fillon tash mjekët me kallzu tregime ndryshme, çuditshme, dikush thot gjatë anestezionit, dikush thot gjatë në dhomën e operacionit, në sallën e operacionit, tregime të çuditshme, thot s'mushmi mi kuptu në atë kona. Na e, lusim Allahun që mjekët musliman të mësojnë edhe për kësaj lëmies tonë, e që të vërejnë gjëra për shembull që se ne vërejnë ato që si mësojnë këto mësimet tona. وهدفنا كلنا المحافظة على المريض. A qëllimi i këtë neve edhe i mjekëve edhe neve është domethënë me pas kujdes, trajtim të saktë dhe shnosh për smurin. بأقل الخسائر. Domethënë me humbje minimale, se para se me hap kokën, trunin, apo me hap barkun me operacion, apo me hek një organ domethënë pa nevojshëm, i themi na ka dal mos ngut, se ka mundësi mos me qenë domethënë sëmundje organike, ka mundësi me qenë në mësysh, në sehr, se sa e sa raste që është e, diagnostifiku, domethënë se duhet operim, duhet largim të një gjymtyrë apo organi, me trajtimin fetar domethënë është konstatuar pas një kohë se s'ka nevojë për operacion.